Ka për kulturë. Kulturë tani dhe flasim pak edhe për shumë aktivitete që janë zhvilluar, në fakt vera duket sikur tërheq pak edhe dëshirën e Luela për të dalë jashtë, për të parë spektakle edhe natyrë shpesh. Këto muaj besoj që kultura zë vendin e parë bashkë me sportin, se është më shumë influencë të dyr në dy politika e të tjera. Fatmirësisht, le ta themi. Por le ta nisim me Akademinë e Shkencave sepse kjo ishte shumë interesante. Ka përkujtuar Fanolin në shumë dimensione. Si erdhi këtë racë? Për Fanolin e kemi dëgjuar që flitet shumë, për figurën e tij kemi treguar pafund. Çfarë kishte ndryshe këtë radhë në Akademinë e Shkencave? Ndryshe nga sa takimet zakonshme mund të bëjmë në qendrën kombëtare të librit të leximit apo takime letrare, të cilat sjellin vetëm dimensionin e tij letrar, këtë vit është kujtuar Akademia e Shkencave që cilë një konferencë gati ndërkombëtare për cilë këtu edhe studiues të cilët nuk janë pjesë ndoshta e Akademisë së Shkencave, por kanë shkuar diçka në lidhje me Fanolin. Duhet vënë si thuash në dukje dhe fakti se Fanoli është një kontribut shumë i mirë në politikën shqiptare, ndronë të cilët e demokracinë aso kohe në Shqipërinë e asaj kohe, pa diskutim ka një vlerë të jashtëzakonshme për ato që ka përkthyer në gjuhën shqipe ose ka shqipruar siç në shumë debate në vepërmendim të klasik të letërsisë, të cilët janë vendosur edhe kanë frymzuar pastaj teatro, kanë frymzuar aktor, producent, me shumë prandajtë me shumë dimensione Fanoli, sepse jo vetëm politika, jo vetëm nga ana historike, jo vetëm nga ana fetare, pra është përkujtuar edhe roli i tij në kishën ortodokse në Shqipëri, kështu që në të gjitha dimensionet e veta ka pasur një konferencë shkencore e cila ka zgjatur gjatë gjithë ditës me tre pjesë të ndara në Akademinë e Shkencave, rrallë ndodh që akademikët përtej Shqipërisë zyrtare të mblidhen për një figurë të këtij lloji. Pa diskutim që ka pasur edhe studime të cilat kanë monitoruar ose kanë gjerë nga arkivat edhe sekretet të cilat mund kënë betur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku Fanoli ka jetuar një pjesë të madhe të kohës edhe që u detyrua të vazhdonte pastaj kontributin e tij me vatrën shqiptare, po edhe me gjithë shqiptarët pastaj në Amerikë. Pra i bëri bashkë, le themi, akademikët në këtë rast. Një nga konferencat e mira që ka zhvilluar, domethënë akademia gjatë kësaj kohe, ishte pikërisht për këtë figurë që e meriton të dhënë. Patjetër që e meriton. Por është në Pogradec. Ndërkohë, edicioni 14 i festivalit të filmit dhe kulinarisë në Pogradec. Si shkoi? Po vijon. Po vijon, sepse është deri më datën 29, ku do të jetë nata finale, ku do të ndahen çmimet, një për filmin e gjatë më të mirë, një për filmin e shkurtër dhe një për filmin dokumentar. Balkan Film and Food Festival është një festival i cili zhvillohet për më shumë se një dekadë, duhet jetë edicioni 14 gjithmonë në Pogradec, në Odeonin e Pogradecit, ku shfaqen filma shqiptar, por edhe të huaj që marrin pjesë në këtë festival balkanik, janë kryesisht ashtu si nga titulli janë zgjedhur nga filma nga rajone, pra çfarë bëjnë sot producentët e rinj dhe kinastët e rinj transmetohet në Pogradec, ndryshe, domethënë sapo ka mbaruar rrugtimin Dea Film Festival që shkon drejt Sarandës, pra është formuluar në misionin e saj për të çuar ekranin e madh në Sarandë, nga Edmond Topi, kalojmë tek Milkani, i cili është sjell pastaj një se që do tjetë në momenti bukur aja aty në Odeon, afër liqenit, që është edhe për shtate të përshirë, dhe duke është vetëm një festival filmi. Një kinema e bukur e hapur. Shumë e bukur edhe për ata që se njojnë magjin e kinemas për gjatë gjithë vitit, moti tashmë ofron ko shumë të mira, turistët kanë mundësi që të ndjekin edhe filmat shqiptar të titruar në anglisht. E rëndësishme është që në këtë program, dhe ky festival është i veçantë edhe për faktin se përsjell edhe disa vlera të qytetit ose të shteteve që marrin pjesë, sepse bën bashkë jo vetëm filmin, por edhe ushqimin, si thua, për të po me pamjen nga liçeni. Diçka tjetër interesante edhe që është risi këtë vit në Balkan Film and Food Festival është fakti që nga arkivi i filmit, nga arkivi qendror i filmit do dalin filma të cilët janë restauruar dhe gjatë mbrëmjeve do të ketë transmetimin e pra përcjelljen e atyre filmave të cilët ne i kemi parë në kushte jo dhe aq të mira, por tashmë të restauruara, kanë filluar të rrugtojnë edhe në ekranin e madh të kinemas, edhe për të parë këtë shije e këndshme se çfarë do të thotë
të arrije të zosh një film. Kështu që të gjithë ata që do të ndodhen këto ditë në Pogradec kanë mundësi që edhe filmat shqiptar, të cilët i kanë lënë apo gjatërret nostalgjia, të mund të shijojnë në Pogradecin, po, të shijojnë deri në orën 9 shohin filma, se pastaj fillojnë në Europian. Po, e di. Pse që shihet edhe shihen edhe ndeshjet e me rast. Po mirë, meqenëse e hapët këtë shtegun e Europianit, rrugtimi i kombëtarës mbaroi, por ka përshtypjen që me siguri destinacioni fan zonës është atyre të paktën që janë në kryeqytet. Po, të dyja fan zonat vazhdojnë të ekzistojnë derisa të mbyllet Europiani. Kështu që aty po shohim që ka shumë koncerte, spektakle, këngëtarë që do të këndojnë dhe që pritet dhe që janë lajmëruar. Çfarë do të ketë? Ke marrë vesh ndonjë gjë interesante për shembull? Në të gjitha, domethënë edhe në qytetet e tjera bregdetare, jo vetëm Tiranë, janë krijuar fan zona. Unë kam mundur të shëtis, domethënë vetëm në 2-3 vende bregdetare gjatë kësaj fundjavë dhe pash që secila bashki tërhiqej në një farë mënyrë dinte një ekran të madh ashtu si në Odeonin e Gramsh për shembull që janë në Skënderaj për të shijuar, po për të shijuar pikërisht këto ndeshje të jo vetëm të kombëtarës, po të gjithë europianit. Edhe këto ekrane do vijojnë pastaj të nxjerrin emocionet e Euro 2024, por nga ana tjetër në ditët që nuk ka ndeshje, si për shembull sot edhe nesër, edhe fan zonat në Tiranë, pra ato që janë një në qendër të qytetit dhe një tjetër në stadiumin Selmas Selmasi, do t'i dedikohen muzikës Tiranës, e muzikës kryeqytetit. Në fakt më bëri përshtypje sepse pash edhe më rastis tash janë ndeshjen të një nga fan zonat e kryeqytetit. Dhe ishte ansambli i Tiranës që po performonte me valle përpara ndeshjes, ishte gjë shumë e bukur se e ndezi shumë publikun, u çuan të gjithë në këmbë edhe i shoqëruan me valle. Kështu do të jetë edhe gjatë ditës sotme, do të jenë çuna dhe gocat të Tiranës thon në për këto fan zona tashmë që do të interpretojnë edhe do të cilin këngë të Tiranës. Pak më ndryshe do jetë në qendër ku janë grupi muzikor Dodona, tre musketierët e Neda Tarifa dhe Çiljeta Xhilaga që do të jenë në qendër të qytetit në fan zonën në Sheshin Skënderbej sot. Ndërsa në stadiumin Selmas Selmasi do të ketë vërtet ahengësh, si që e përmendur kështu kush bën festën më të bukur tani në fazon e gjashtë. Jo, janë edhe tërësisht të ndryshme, sepse nëse do të mund të gjenim se tua hapësirë për ata që e duan pikërisht të lloj folku dhe muzikën qytetare tiranase, do të mund ta gjejmë në stadiumin Selmas Selmasi. Jo, ahengu, festa edhe pjesa folk, ajo e traditës tradicionale do të jetë në stadiumin Selmas Selmasi. Pastaj pak më moderne do të jetë në qendër të Tiranës, kështu që Made in Tirana do të jetë në të dyja rastet, po në rastin e stadiumit Dinamo ose Selmas Selmasi për qendër, po për të qenë zyrtarisht në rregull në stadiumin Selmas Selmasi do të jetë ajo që theti Kristi që do të jetë pak më do të shndërrohet edhe në një formë dasme apo do të jetë edhe për ata njerëz të cilët kanë grup mosha të ndryshme. Ja, pra ble. Praktikisht do të jetë edhe për fëmijët, do të jetë edhe për gjyshrit dhe gjyshet që duan të shoqërojnë një prit ndëmbesa, do të jetë edhe për ata që e duan dhe e këndojnë muzikën qytetare tiranase. Po Lola, përpara se të ndajemi bashkë në një formacion para prak, do të kemi kohë edhe gjatë javëve sepse do të zhvillohen dhe aktivitetet. Pritën të zhvillohen disa festivale paralele që janë me një traditë tani, më qoftë Mik Festivali në Korçë, në Mosgaboj, Za Festival gjithashtu, nuk e di, do të ketë të tjerë tani. Të dy do të jenë kaluar përgatitjet, unë kam komunikuar me artistët. Imba Mula ka filluar të nxjerrë disa detaje nga programi kush do të vijë dhe kush do të mbëri nga instrumentistët ndërkombëtar në Shqipëri. Pa diskutim janë festivalet të cilat kanë rrugtuar ashtu si kurse Dea Film Festival dhe Balkan Film and Food Festival që ishte në Pogradec. Edhe këto festivale, si Za Festi dhe Mik Festival, janë festivale që tashmë kanë krijuar një lloj tradite dhe ne pak a shumë e dim se çfarë do të na përcjellin në magjinë e tyre. Za Festi do të shkojë sërish në Shkodër, ndërsa Mik Festival do të jetë sërish në Korçën e bukur, në Korçën e serenatave, që ndoshta pret edhe muzikën tjetër, muzikën klasike, muzikë pak më
si thuash që ndërthuret me teatrin, që do ta shndërroj të gjithë qytetin e Korçës, jo vetëm në qytetin e Serenatave. Pastaj festivalet tjera pa diskutim do ketë, nuk di nëse ka në plan Olen Cezari të bëj atë që bën gjithmonë në jug, në Kalane Ali pas të Pelenës, kështu që do të ketë gjatë verës edhe të gjithë do zhvendosen pa diskutim në zonat të cilat janë turistike. Është në Kosovë. Në fakt ka lindur në Kosovë, sa në një festival ka lindur në Kosovë. Po një vit u bë të një vit u bë edhe në Tiranë në Kosovë. Ja ku kemi dhe mik festivalin dhe datat pra që do të zhvillohet, kështu do të kemi kohë besoj të flasim. Po menjëherë pak mik, pas mik festival do të jetë Zafes, por neve do ta ndajmë programin me siguri në ditët në vijim, kështu që patjetër është po, sepse janë por është mirë që ti lajmërojmë këto evente edhe për shkak të planifikimit të lejeve tashmë edhe për shkak të un dje po thoja domethën kisha nga tresa datash kur vjen Xhusi Ferreri, pastaj kur vjen Xhusi King, keni Xhusi Ferreri, pra ato tezën e Rulo, do të jenë Xhusi Ferreri më 29, do ta vish me një kalendar me data, pastaj bën shumë edhe si mbaj mend. Xhusi Ferreri me 29 korrik, 29 korrik tek Selman Stërmasi, tek Selman Stërmasi. Mbetemi tek Selman Stërmasi për të 6 gusht do të jetë Gypsy King. Po ai Drena Bazi do të jetë tashmë në 4 korrik, pra përfunditësh në tentën tjetër do të jetë Drena Bazi. E di se ka pasur shumë kërkesa edhe për Drena Bazin. Nga ana tjetër është vjen në 5 korrik. Po, në 5 korrik në tek pista e vrapimit, këtu tek liçeni oficial, po do të jetë besoj gjë shumë e DJ. Po, DJ. Se nuk e njohëm falë, mos më shkashtu. Është është ai listi poshtë. Jo, jam i bindur që po do të vë një muzikë atje ditë. Pa diskutim, po jo, nuk e njoh seriozisht. Prandaj do të njoh, do të them kurse di se di ja. Prandaj kam ty që të më rinosh pak këtë informacion. Ka disa artistë të cilët neve ja dim këngët, ja këndojmë shpesh herë dhe pastaj nuk lidhim më imazhin me emrin. Do të çajmë Ivi Adamu ishte një nga artistët greke që vinte në Tiranë, edhe që un po përpiqesha të kujtoja ndonjë këngë dhe menjëherë sa po më sollën një refren. Rëndësishme është që ka vend për të gjithë. Kjo është rëndësishme që për më të rinj, për ata që duan të gjejnë, kush do të jetë Ferreri, muzikë me Tiranë, pa nga të gjitha dhe është e bukur sepse ndoshta me këtë sebepin e futbollit dhe të sportit, por që të gjithë gjejnë mënyrën për t'u argëtuar. Ela, shumë faleminderit. Faleminderit. Shihemi javën tjetër tani, ëh.